Në këtë pjesë të fundit të programit, do të flasim sot për ditën e arsimit. Dhe përveç se një mikesh e këtij programi, unë dhe Endri jemi shumë të lumtur sa herë që ajo vjen në këtë studio. Ishtë dhe vëndës ministrë arsimit, analiste e çështeve sociale, o nuk ka nevoj për prezentim, po leti themi këto se i ka merituar gjithë jetën me gjithë kontributin që ka dhenë, edhe unë vdes të them këtë zysh Nora Malaj, mirë se erdhe në program. Po, mirë më ngjes një herë dhe uroj që energjia e mirë me gjithë që shftot, dhe thuhet që janari apo i ftohti është për të pasurit, se rina për zjarit, marin ngrohtësinë, mundohen ta hanë mirë, mundohen të përballojnë këto griprat e vështira që kanë rënë, mundohen të bëjnë gjëra kalorike të mira, sepse trupi nga që do energji ka nevojë më shumë për të konsumuar dhe besoj që ju keni dhënë të gjithë energjinë e mundshme teleshikuesve të këtij televizioni kombëtar që është në fakt djepi që ka nxjerrë gjithë ata gazetarë dhe që ka bërë dhe mediat e tjera dhe duhet falenderuar për kontributin. Dhe nuk e di për sa herë që vi dhe ju shoh ju të dyve, që çuditërisht emri ju fillon me e që të dyve, sikur është gjetur kështu enkas, tregon që energjia e mirë që e jepni është rezatuese dhe për ata që janë ngritur pak më mur, ca nuk kanë dhe drita, ju kanë kur dhe dritat, po besoj që ky moti i vështirë në një farë mënyrë justifikon gjithë vështirësitë e mundshme. Ne urojmë shumë vërtet që të përcjellim energjitë mirë këtë mëngjes, ku fiks sot në ditën e arsimit janë mbyllur shkollat. Tani është lajmi, si thaj, edhe lajmi mirë, edhe lajmi keq. Do ta shohim nga gota plot apo nga problematike. Si thaj, më thuaj më mirë problematikën një herë dhe pastaj kaloj ke e mira. Okej. Lajmi keq duhet të thënë për arsyen e thjesht dhe të qartë, sa herë që kalojmë pandemira, dhe sa herë që kalojmë gripra, dhe sa herë që kalojmë të ftohta, dhe sa herë që kalojmë situata për mbytje, aq herë bëhet një radiografi se ku kemi qënë me arritjet dhe na dalin ca të vërteta që populli thotë. Të vërteta ti dua apo s'dua të më thuash. Po unë në fakt duhet i them edhe në emër të profesionit misionar që është i mësuesit, edhe në emër të ditës ndërkombëtare që është sot dita e mësimit, edhe në emër të problematikave shumë të mbëdhaja që ka sistemi i arsimit, që është edhe sistem edukimi, edhe në faktet e TikTokeve të ndryshme që dalin dhe që për dhimbjen e mbazë bushqesqes, na shfaqet shkalla e nivelit të pa mirë arsimuar të popullatës, që nuk njohin që nga termat që lidhet me check-upin dhe deri ke mënyra se çfarë ndodh me shoqërinë. Pra, kur shikon të gjithë të puzzle-in e problemeve, ti kupton që e ke shumë të lehtë një popullatë që nuk është e mirë arsimuar ta keq menaxhosh. E ke shumë lehtë që një popullatë që nuk është mirë arsimuar ta devijosh në interesat e tua, e ke shumë lehtë që ti japësh një cirk, që do të thotë të nxjerrësh disa gjëra që ti dëshiron që të jenë, po nga e thëna në të bërë, thotë populli, është një det i tërë. Në keqardhjen që kam që në ditën ndërkombëtare të arsimit dhe jo më kot bota e ka quajtur si e ka shpallur si ditë ndërkombëtare pikërisht 24 janarin për të kuptuar se sa shumë i rëndësishëm është arsimi dhe në një analizë të fundit që ka bërë UNICEF-i në raportin për impaktin që krijon pandemia dhe situatën në keq menaxhimin apo në problematikat më sakt që tregoi në lidhje me nivelin e arsimit, ne sot përballemi me disa situata pak të trishta. Situata e parë, ju do thoni Nora, po pse e ke bërë gjuhën pak më të zbutur dhe nuk e ke ashtu të drujnë. E para, sepse dhe unë ndjej përgjegjësitë e mia, me gjithë që përgjegjësitë e mia janë shumë minuskole në raport me problematikat që kemi, por gjithsesi njeriu duhet të jetë i përgjegjshëm dhe i ndërgjegjshëm për disa gjëra që bën. E dyta, sepse në këtë ngarkesë kaq të madhe psiko-emocionale, ekonomiko, shëndetësore, nuk dua që popullatës që në pikca vau të japësh një bam, një gusht, grusht në atë që quhet i biesh poshtë brezit. Pse them ti biesh poshtë brezit? Se edukimi është, apo arsimimi për shqiptarët, dhe sidomos
për populatën shqiptare në një studim që un kam bërë me profesorin e nderuar Lek Sokoli në studimet sociologjike bashkohore që kemi nxjerrë në një botim, kemi vërejtur që shqiptarët dhe populata shqiptare, prindrit shqiptar, investojnë ndoshta një pjesë shumë të madhe të ardhurave të tyre për edukimin e tyre. Dhe sakrifikojnë gjithashtu. Kjo quhet sakrificë. Sakrificë quhet kur kanë shkuar dhe marrin rrugët e mërgimit për fëmijët në moshën time, që është një moshë jo e re tashmë, pra është moshë më shumë se sa e pjekur dhe bësh gati për të hyrë në fillimin e moshës së tretë, që do të thotë i ke bërë gjithë investimet e tua dhe një ditë të bukur në moshën 57 vjeç të nisesh në mërgim, do të thotë që ti vësh kryq gjithçkaje dhe të fillosh nga e para se atje me gjithë sa doja aftë që ti jesh e ke pak të duhet pak kohë, të pak të 2 vite, 3 vite, derisa të përshtatesh, po deri atëherë kalon 1 vit dhe kuptohet dhe energjitë tua nuk janë ato që kanë qenë në fillim. Për të kuptuar pastaj që në sakrificën që bëhen për fëmijët, një pjesë e mirë e tyre nuk e realizojnë dot veten dhe nuk e gjejnë dot veten për të marrë të ardhurat të dedikuara dhe kjo janë të gjitha faktorët që ne kemi ndjerë dhe kemi kuptuar në investimet që kemi bërë në vite. Sistemi arsimit, ose fusha e arsimit, më sakt, është e vetmja fushë që investimi nuk ta jep sot për nesër, ta jep sot pas 24 viteve. Sepse për të formuar një individ, duhet minimalisht 24 vite, dhe maksimalisht duhet edukimi gjatë jetës. Që do të thotë ti të rjetën tënde, mund të kesh marrë profesionin e parë, por nga ky profesion ti mund të kesh dalë, sepse tregu të ofron gjëra të tjera, mund të kesh nxitur hobet e tua, mund të kesh bërë pjesë e tregut, dhe ne kemi parë që askush nuk e ka mbajtur me fanatizëm atë që quhet formimin e tij të parë, më pas në jetë ka dhënë kontribute, ka qenë individ aktiv, ka mësuar gjëra të tjera, e gjëra të tjera dhe kur flasim për fushën e IT-së për shembull, që është shumë prioritare, shohim që jemi në nivele që nëse ti nuk mëson çdo ditë, e ke të pamundur. Dhe ti që ke mbaruar për këtë fushë, dhe ti që nuk ke mbaruar, por që do të jesh pjesë prese tregut, do të jesh e tillë. Pra si themi net muzikës që jemi gjithmonë student gjithë jetës, kjo duhet të jetë për çdo fushë dhe çdo profesion. Po, dhe kjo është një strategji që quhet arsimimi gjatë gjithë jetës dhe unë jam e bindur që të gjithë kasta e të gjithë punonjësve që janë këtu në RTSH, duke filluar që nga kameramanët e deri ke regjizorët edhe deri ke titullarët, të gjithë duhet të abditohen me modelet e reja, do ju e mbani mend shumë mirë sa e vështirë ishte për të bërë një reformë të tërë, për të kaluar nga toksori ke digjitali apo këto sistemet që janë sistemet online dhe satelitore dhe janë sisteme bashkohore që do garojnë edhe me mediat e tjera, po që duan edhe salla të tjera, po duan ndriçim tjetër. Dhe kjo çfarë kërkon? E para kërkon që stafi të jetë i përgatitur, e dyta të jetë i arsimuar, e treta të jetë i përditësuar, ashtu siç është muzika që për ta përpunuar apo aranxhuar diçka ti duhet të kesh ca dije, jo vetëm ke solfezhi, por ke dhe modelet e fundit që shfaqet, apo siç është gazetaria që tashmë me një telefon ti mund të realizosh, po me një telefon shumë smart mund të realizosh shumë gjëra, po pyetja e parë dhe e fundit thuhet. Po nga nisin të gjitha këto dhe cili është suksesi? Suksesi kryesor është të kemi një arsimim sa më të mirë. Po a kemi më të mirë? Do ta filloja pse kemi probleme. E para, ende jemi në qeverinë e tretë të Ramës, nuk kam arritur akoma që qeveria të marrë në prioritet atë që quhet arsim, sepse arsim pa para nuk ka. Dhe ne dhe jemi shumë largë GDP-së europiane, po pse jo dhe balkanike. Pra nëse flasim dhe themi ca politika Ballkani hapur, Ballkani mbyllur, kjo këtu, ajo aty, ti nuk mund të bësh politika në erë në qoftë se nuk bën ca gjëra konkrete. E para, e dyta, kemi një problem shumë të madh. Bëjmë sa herë që vinë qeverit dhe ikin, bëjnë reforma dhe çuditërisht kur jenë në vitin e tretë të menaxhimit, pra tre periudhave, ti fillon dhe hedh teste për të parë popullata çfarë ka nevojë, aty sikur ke ardhur për të parë dhe nuk ke problemet. Kjo tregon që arsimimi është i pa mirë orientuar për tregun e punës edhe tregun e dijes. Pra, a ka ndryshuar diçka në këto vite në raport me dëshirën e familjarëve, prindërve, po njëkohësisht edhe në mënyrën se si menaxhohet?
për të arsimuar fëmijët e tyre, se ne flasim gjithmonë, dhe kur flasim për tema të tilla të ndjeshme, themi me të drejtë që Shqipëria nuk është Tirana, sepse ka kaq shumë, dhe ka kaq shumë fshatra të thellë në të gjithë Shqipërinë që ende sot e kësaj dite, ndoshta edhe për çështje, ku diun kulture, edhe disa vlera zakonore që duhet hiqen fare, mos të ekzistojnë, nuk e çojnë vajzën apo djalin në shkollë pas 8 vjeçare, se mbyllin ciklin. A vazhdon akoma kjo? Do me thënë, kemi disa probleme të mprehta që lidhen edhe me traditën zakonore, lidhen edhe me frikën e situatës, pra pa garancin që merë qytetari, lidhen edhe me komunitetet të caktuara, për shumë komuniteti Rom e ka këtë si tradit që në moshën 13 vjeçare vajza quhet e gatshme për të marrë dhe për të krijuar familje, ndërkohë që ligji nuk ta lejon dhe kemi patur atë që quhet braktisja në shkollës në klasën e 7 dhe të 8 dhe ke, në 2016, po bëm një studim shumë të mirë me observatorin dhe aty nxorëm cilat ishin problemet e braktisjes së fshehtë të shkollës dhe pikërisht që ky target grupi dhe punua me bashkitë dhe për të parë që a duhet i ndihmojmë dhe si duhet i ndihmojmë që vajzat dhe djemt, po sidomos vajzat, të mos jenë të larguara nga tregu i dijes, sepse është shumë e nevojshme që një mama të jetë e mirë arsimuar, sepse edukon fëmijët, edukon familjen, po pse jo, menaxhon edhe të gjithë situatat ashtu si dhe një baba. Problemi është shumë i mpret në shfaqjen e situatës. Ne kemi një kulturë të keqe në drejtim të pranimit të disa të vërtetave. Kemi shumë qef të ashesim atë që quhet në tre dimensionale si reale. Po nga tre dimensionale në reale, neve na çedon. Na çedon juve thatë nuk është Tirana, po unë po ju them që po dhe Tirana është problematike. Dhe këtë e them jo më largë se sa këto ditë që ka qenë ftohtë, nxënësit e një shkolle të mesme, nuk po e them emrin, u detyruan të marrnin batanie për të ngrohur, që do të thotë, problemi i parë lidhet me pushtetin qendror dhe me pushtetin lokal. Janë disa shërbime që në ligj njihen nga institucioni i arsimit dhe disa shërbime që lidhen nga institucioni i bashkisë, pra i pushtetit lokal. Ju e keni dëgjuar shpeshherë se jemi edhe në prag të zgjedhjeve të pjesshme, që thuhet që zgjedhjet e pjesshme lidhen drejt për së drejti me individin dhe me rolin që ka ai për të bërë disa zgjedhje për qytetarët dhe zgjedhja për qytetarit është të siguroj transportin për mësuesit dhe për nëzënësit, të siguroj pushtetin lokal, mjedisin, ku të ketë, me të gjitha nevojat sanitare, hidrosanitare dhe me ngrohjen, që është detyre bashkisë për të realizuar këtë gjë, të siguroj standardin e higjienës në kuadër të pandemisë, dhe të gjitha këto situata që pothuaj se janë të pabëshme, ose shumë pak të bëshme, ndonë se kemi ndërtuar shkollat të reja dhe nuk mund të themi që nuk kemi bërë, ndonë se jemi munduar të bëhen disa politikat mira, pra kemi rritur numrin e shërbimeve. Po kalem ke të ana pozitive, po, se në alternim, pikërish pra se, ke po se ju thash qëfar doni dhe si puna e ati degustatori të gjellrave, u mundova të i paraqis të dyja anët jo me frikë, po me realitete, ndërkohë që jemi munduar që të alternojmë brezat e mësuesve, po kemi një problem të madh, që e filluam vitin akademik me mbylljen e 40 deri në 60 programeve për mësuesin, që kjo është këmbana e alarmit për të kuptuar që mbas 10 viteve a do kemi mësues apo jo, dhe situata aktuale që jemi sot ku e filluam kryefjalën e bashkëbisedimit që shkollat u mbyllën, e mendoj që ishte një lajm në situatën ku jemi, një lajm pozitiv për arsye se, nëse do t'i referojmë, do të citoj zonjën Kushi, që është ministre e arsimit, me të drejtë ajo tha që prioritet janë fëmijët. Dhe nëse flasim prioritet janë fëmijët dhe e drejta kushtetuese është e tillë që standardi dhe garancia e fëmijëve të jetë njësoj, atëherë duhet që ai fëmija që e ka në minus 17 gradë dhe ka të pamundur të shkojë në shkollë, duhet të ndihmohet në këto kushte ku jemi, por ishte vendimi i cunguar kur nuk bëhej pjesa tjetër që u bë pak më vonë për të kuptuar se cilët janë prindrit që do t'i ndihmojnë. Sigurisht ka patur ide, unë e hodha dhe në statusin tim në Facebook dhe ka patur ide nga më të ndryshme, njerëz të revoltuar që kanë të drejtën të revoltohen për arsye se fatkeqësisht u kuptua underground, jo e shfaqur, po
e kuptueshme tashmë që shkollat tona nuk kanë sistemin e ngrojes për të përballuar këto nivele të kushteve atmosferike, që tregojnë që këto nivele të kushteve atmosferike bën qeverinë në pyetje për të parë që ku ka çeduar puna dhe është e nevojshme që mbasi të kalojmë këtë situatë të ngarkuar, të bëhet një analizë mirë e situatës, ashtu siç është e nevojshme që arsimi nuk është vetëm ndërtimi që na tregon që nuk paska atë standard që kemi dëshiruar të jetë, por ka të bëjë me përmbajtjen dhe është domosdoshmëri tani që mos e kanë kaluar 3 vite me kurrikulën e re, ku ende nuk kemi standardin e kërkuar si rezultat i pandemisë dhe si rezultat i gjithë ngjarjeve që ndodhën. Jemi në fazën që po bëhet një abetare e re që ne diskutuam kemi qenë bashkë dhe që po bëhet jo se është për herë të parë, se apetare e re për bashkët është bërë që në 2009, po se po bëhet me programin e ri, që nuk ishte bërë deri më tash, dhe ndërko që është do mos dëshmëri, dhe unë me sa di, po do të dëshiroja shumë që përfaqësues Ministrisë e Arsimit, nëse na dëgjojnë, të kryojnë grupin e punës për të ripar programet e reja dhe tekstet, pasi ka aq shumë probleme, sa që nëse nuk riparohen tani, do jenë një problem jashtëzakonisht shumë i madh me dijen që marrin të rinjt dhe me dijen që kemi nevojë. Pse e them këtë është alarm? Për ta mbyllur dhe për të vazhduar këtë pyetja juaj. Se raporti UNICEF-it tregoi që e gjithë situata e pandemisë për vendet që janë si puna jonë, vendet të varfra, me të ardhurat pakta, me probleme në kriza ekonomike, me probleme në krizat e çmimeve, mbas disa viteve, në 2030, do t'jenë të rinjtë që do dalin nga ky lloj edukimi, nuk do arrin do të marrin me formimin që kanë marrë arsimor, nuk do arrin do të marrin të ardhurat të mëdhaja, sepse i kanë të cunguara, për arsye të kushteve në raport me të tjerët. Pra, kjo do të cengoj jetesën e të ardhme të popullatës dhe ndajsh domosdoshmëri që t'i vjet gishtit kokës dhe të thriten debate dhe diskutime, jo për të për kush është më i zoti dhe çfar bën, po për të filluar ndryshimin, ndryshimin në GDP, pra në të ardhurën, ndryshimin në ligjin e arsimit, se ne bëm 3 vite sistem online, po me ligj nuk njihet dhe quhet nul, dhe nëse do ta kërkoje ndryshe, kjo është një pikpyetje shumë e madhe, ndaj qeveria duhet lëvizi vrap, dhe e treta, duhet që të ndimohet klasa që është shumë e rëndësishme e mësuesve, të cilët në fakt për te pagës kanë një detyrë tani më jashtëzakonisht shumë të vështirë, sepse mbas pandemisë është faqur një sjellje ndryshe të rinjve në raport me mjedisin, në raport me dijen, në raport me klasën dhe në raport edhe me trendin e fundit që është teknologjia. Pra, edhe pandemia ka ndikuar edhe në këtë të aspekt se që ka ndikuar në çdo gjë që ne na rrethon, po e rëndësishme. Po, ka ndryshuar çdo gjë dhe në mënyrën e sjelljes. Po, edhe në studime që edhe ju kishit bër prap dëshira për arsime, që është dita e arsimit sot, këtu në Shqipëri është më madhe. Pavarësisht vështirësive, pavarësisht që se Shqipëria nuk është Tiranë dhe shumë e madhe dhe ka problematika dhe të mira gjithashtu, dëshira për arsim është gjithmonë. Dhe kjo na bën të lumtur në fakt, sepse jemi popull që duam të arsimohemi. Dëshira për arsim është nevojë dhe domosdoshmëri. Dhe është bravo, dhe është si puna, është si puna e oksigjenit që duhet të thitet, por ne nuk duhet të rifillojmë edhe një herë te historia e Dritan Shkabës, se ju e mbani mend shumë mirë sa patriot është ky popull dhe se sa shumë e rëndësishme ishte që rilindasit e asaj kohë, jo të kësaj kohë edhe në jetën për gjithë pjesën e asaj që thuhet që nga alfabeti gjuhës shqipe dhe deri këtu, tani është momenti që ne të bëjmë patriotin tonë jo me pushkë, po me penë. Dhe është e drejta ajo që ju thatë. Arsimi nuk është vetëm nxënje dhe dije dhe kompetencë, por është edhe edukim. Edukim që do të thotë duhet të fusim në edukimin ton trashëgiminë e bibliotekave familjare. Një familje që nuk ka të trashëguar bibliotekën, për shembull, unë personalisht një nga gjërat që krenohem është se kam të trashëguar bibliotekën jo i Sërgjyshit, po të Katragjyshit, që do të thotë që aty ka libra që janë me të vërtet visare dhe kjo më bën të krenohem
se ka marrë rjedh Fatime, nuk është e zgjodha unë, por kjo më bënd të kuptoj që sa shumë e rëndësishme dhe çfar detyre ka mund t'ja trashëgoj mbesësime apo fëmijëve dhe njëkohësisht për te rolit të pedagogut, mësuesit, avokatit, studiuesit të sociologjisë, duhet të kuptoj që është nevojshme që të gjithë së bashku të bëhemi si zinxhir për të përcjellur dashurinë për arsimin dhe edukimin edhe në kushte të vështira. Dhe kjo është mesazhi më i bukur për ta mbyllur këtë bisedë se jemi në limit kove. Zyshnora, ishte shumë kënaqësi si të ishim bashkë, të flisnim, si gjithmonë të jemi mik e shtëpisë dhe të mirpresim gjithmonë për të folur për tema të tilla. Faleminderit juve dhe një javë të mbarë për gjithë shqiptarët, sidomos për ata që janë të bllokuar dhe që urojmë që të kenë ta kalojnë sa më kollaj këtë situatë. Mirë, ne kemi mbërritur në fund programit edhe për ditën e sotme. Shihemi nesër si çdo ditë këtu. Nesër në orën 7. Mirupafshim.